Por shumë shkurt. Pse nuk morët pjesë pra në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, meqense ju vetë kërkuat që të mblidhej Këshilli? Po nuk jeni dakord konkretisht. Po. Këshilli Kombëtar motor do të ishte lista e depozituar në gjykatën e shkallës parë Tiranë. Aty ku zotria nuk u regjistrua asnjëherë si kryetari i Partisë Demokratike. Dhe ne po themi po zonj. Bëhet me Këshillin Kombëtar? Po. Ka një listë Këshilli Kombëtar? Po. Gjithë lista Këshilli Kombëtar do të njoftojnë këto emra të Këshillit Kombëtar, okay. Të lista që të bëhet një... tani. A të njoftova unë të dash të vijë mbledhje? Të lutem pra herë, a të njoftova personalisht vijë mbledhje? Po apo jo? Të lutem pra herë, po s'ma hit më të drejtëm se unë jam për lëmë, s'po të përgatë dimë, se unë jam për të Këshillit Kombëtar. Po mi pra ti thu njoftova, pëse serë dhe mbledhje? Po më gjojë, pëse serë dhe mbledhje? Po më gjojë, pëse serë dhe mbledhje? Po më gjojë, por pse serdat aty? Tani, po tani njerëzit janë në fytyrë. E ke lajmëruar po të mosu para. E ke lajmëruar ti bujën lesën ti jetë antarë kampionë. E ke lajmëruar po të bëj pyetje. Kam firmuar njerëzit. Pyetje më e përgjigje. Kush? Bujën lesën ti deputetët i ke lajmëruar ti? Deputeti i Vlorës. Kush është ky? Ky është një antar i grupit parlamentar të ri themelimit. Nuk është pjesë e Partisë Demokratike, ta them unë ty. Po ti, më fale. Po po. Po i mosh antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po po, pyet Gazbardi, nëse e di mirë Gazbardi. Është shpreh më jo. E di Gazbardi mirë. Është shpreh më keni gabim. Po ti jeni në mërdash pa Zotin se do bëmë vetë dhe kot. Nuk bëj vetë kot. Por ti ke një mision tatin, do më bësh humusin këtu, keni marrë mision jeni bër me ndarje mediatike, me kështu ke një mision doni me prish. Me bë pjesë procesin, po bëjeni më zotë. Procesi. Ju doni me bë mirë partisë, nuk i bëni partisë. Procesi ka mbaruar. Tani. Jo, jo, procesi, hajde aty kontribuo ke degët e tuaja. Të lutem, me vendimin numër 2. Procesin partia vendimin numër 2. Datë 15 janar të vitit 2022, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike ka miratuar rregulloren e funksionimit të Këshillit Kombëtar, sipas së cilës 1. Njoftimi mbledhjes së Këshillit është kompetencë sekretarit të përgjithshëm taksativ pika 3 1.5. I pyeti zoti Sula, e ke pyet sekretarin e përgjithshëm kush i ka njoftuar gjithë mbledhjet e Këshillit? Organizimi të lutem, kush i ka njoftuar? Ta ulën ballën aty. Kush i ka njoftuar? Ta ulën ballën aty pra. Kush organizimi, organizimi. Ori jam Terezi, organizimi dhe drejtimi i mbledhjes është kompetencë sekretarit të përgjithshëm. Po dash, mos bëjmë si Gjerbeqini këtu ti. Bien sa, bien sa ka interes për mbledhjen e statutit të partizanëve të Këshillit të regjistrimit të anëtarëve të pjesëmarrës të mbledhja është kompetencë sekretariatit të Këshillit që kontrollohet dhe drejtohet nga sekretari i përgjithshëm. Sekretariati i Këshillit, sekretariati i Këshillit të Këshillit Kombëtar dhe janë një nga anëtarët këtu të japin zhvapur Këshillit 2002 të Këshillit Kombëtar. Ishte dashur aty dhe ke votuar?